Busisha e artë është kopshti më i ri hapur në Kodër Kamës, i cili këtë javë priti 180 fëmijët e parë. Pjesë e kompleksit shkollor Nën Tereza, kjo është një nga hapësirat më të mëdha për fëmijët në kryeqytet. Vjen mirë që qershia mbitort e këtij kampusi të jashtëzakonshëm, që më parë ishte i zaptuar dhe mbani mend edhe betejën, ekipin kemi qenë kur bënim betejë me ish rektorin, i cili thoshte po na marrin kalamajt territorin. Çfarë territori? Ja kush territori? Mbilleni, po keni mundësi, po tokën e shkret nuk mund ta lëm. Kështu që sot mund themi me plot gojën. Ai debat që kemi pas prej kohësh, pse më kryetar vetëm Tiranë, vetëm pse është vetëm sheshi Skënderbeje, vetëm Pazari, vetëm Kalaja, sot i përgjigjemi me kokën lart. Kryebashkiaku Erion Veliaj tha se kërkesat për regjistrime në kopshte dhe çerdhe janë shumë fishuar për shkak të standardit të vënë me godinat e reja të ndërtuara. Ne kemi një shumë fish të aplikimeve krahasuar me mundsinë, ndërkohë që përpara ne kishim vetëm 1/3 e hapësirave. Kishim më pak kopshte dhe çerdhe dhe deri aty 1/3. Sot kemi 7, 8 apo 9 herë aplikime. Në një farë mënyrë jemi bërë viktima të suksesit tonë, se sa më mirë është bërë puna, aq më shumë është rritur kërkesa. Kryebashkiaku tha se ashtu si një vit më parë u hapën 40 shkolla, edhe këtë vit janë shtuar 9 godina të reja si dhe kopshte e çerdhe.